Betejë jonë për demokraci ka vijuar pa ndër prerë çdo çast, çdo ditë, çdo muaj, çdo vit anë mban Shqipërisë. Edhe këto muaj ne bëm betejë për demokracinë. Unë besova se falë fuqisë mrekullueshme të popullit tonë, ne do ta fitonim dhe do t'ja kthenim Shqipërisë demokracinë. Por këtë herë, kjo nuk mjaftoi. Nuk mjaftoi sepse këto zgjedhje nuk kishin të bënin me demokracinë. Ne hym të betejë jo me një kundërshtar politik, por me një regjim që bëri gjithçka për ta shkatëruar garën e ndershme elektorale. Ata ndryshuan kushtetutën dhe kodin zgjedhor duke thyrë të gjitha rregullat. Vjetra, mira, votat pavleshme, numri më i madh ndonjëherë, dy herë më shumë se diferenca mes palëve. Miliona euro të hedhura për të realizuar blerjen më të madhe industriale të votës, duke shkaktuar deformimin më të madh të vullnetit zgjedhjeve. Ata përdorën milionat e koncesioneve të korruptuara, vodhën të dhënat personale të qytetarëve, përdorën kriminalët dhe bandat, kërcënuan dhe shantazhuan votuesit, administratën, gazetarët dhe median, duke bërë edhe më të madhe masakrën elektorale. Edi Rama ka bashkëpunuar dhe vazhdon të bashkëpunoj hapur me përfaqësues të krimit si Tom Doshi, që kanë gjithë botën demokratike kundër. Ai kandidoi përsëri përfaqësuesit e krimit në listat e tij. Dhe pavarësisht kësaj, ne sollëm një arritje të madhe e të jashtëzakonshme për demokracinë në Shqipëri. Ne u bëm më të fortë, ne jemi më të vendosur se kur. Ne jemi më të vendosur se kur, kushdo që mendon se do të dorëzohemi, nuk na njeh mirë. Ne do të vazhdojmë betejën me gjithë fuqinë tonë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë me gjithçka për demokracinë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë deri në fitore, sepse misioni ynë është më i madh se gjithë ne.